Në Dortmund aty ku Shqipëria do të luaj me Italinë më 15 qershor ndeshjen e parë të Europianit, edhe pse stadiumi është rreth 62.000 vendesh, nuk do të ketë hapësirë për të gjithë tifozët, por në qytet do të ngrihen fanzona që do të kthehen si një arenë futbolli. Më e madhja do të jetë ajo në parkun kryesor të qytetit, deri në 25.000 persona mund të shfrytëzojnë një herësh këtë hapësirë, ku do të vendoset një ekran 144 metra katror në Westfalen Park. Po një tjetër zonë tifozësh do të funksionojë në qendër të qytetit, pikërisht në Friedensplatz. Kapaciteti do të jetë rreth 6.000 persona, ku në momentin që nuk do të ketë një ndeshje, grupe muzikore dhe DJ do targetojnë të pranishmit. Nga 14 qershori deri më 14 korrik në të gjithë Europën, vëmendja do të jetë në Gjermani, ndërsa TV Klan do të transmetojë të gjitha sfidat e Euro 2024.